Një ngjarje e pazakontë është regjistruar në një fshat të Lezhës në orët e para të mëngjesit, ku dy të rinj janë futur në një banesë në fshatin Zejmen, por janë pikasur nga komshinjt. Sirena e një ambulance duket se ka friksuar hajdutët pasi kanë menduar se është automjeti i policisë dhe kanë tentuar të largohen me shpejtësinë nga vila Trekatëshe. Menjëherë disa banorë të lagjes janë vënë në ndjekje duke njoftuar njëri tjetrin me telefon dhe kanë arritur të bllokojnë njërin prej tyre. Sipas banorëve, gjatë tentativës për t'u larguar, njëri prej tyre ka hedhur në ferë pistoletën dhe një telefon, ndërsa tjetri është larguar në drejtim të malit. Pas njoftimit të policisë, kjo e fundit ka mbërritur në vendngjarje duke arrestuar të riun, banues në Lezhë, ndërsa po ushtron kontrole për të bërë të mundur edhe kapjen e personit tjetër. Pashtu mësohet se kjo vilë kishte rënë prej një tjetër vjedhje më herët. Vjedhjet e banesave prej kohësh janë kthyer në një shqetësim serioz në bashkinë e Lezhës, duke nxjerrë në pamë mungesën e bashkëpunimit polici-komunitet.